Po mendoja lidhur me një debat që bëm bashkërisht Zoti Valteri herën e shkuar apo një nga herët e shkuar kur ju me drejtë ishit shumë shqetësuar për dhunën dhe në fakt këtu ju përsëri bët dhunë. Ju përsëri stimuluat dhunën. Ju përsëri frymzuat dhunën. Ju përsëri ju dhat të gjithë të rejave dhe të rinjve që mund të ishin duke ndjekur fjalën tuaj, shëmbullin më të keq të mundshëm për se si njeriu që ndron në një mjedis publik dhe mbron bindjet e tij. Dhe është e paimagjinueshme që një deputet të dalë në foltorën e kuvendit, të bëjë akuza penale, të japë deri dhe detaje që lidhen me një hetim, duke u shprehur se një vrasësit, një atentatorët, një viktimat, një kush është me kapele, një kush është pa kapele, dhe ndërkohë ende nuk keni shkuar në prokurori që të vijeni në dispozicion të hetimit dhe të ndihmoni për zbardhjen e krimit. Por ju nuk jeni në fakt as i vetmi dhe as i pari, ju jeni thjesht zgjatimi i një falange që ka vite e vite që e ka marrë peng debatin publik, e ka marrë peng edhe kulturën e parlamentarizmit në Shqipëri, duke mos e lënë të zhvillohet sipas standardeve europiane për të cilat të gjithë flasim, dhe duke faktikisht kriminalizuar dynjan. Ka një fjalë Zoti Valteri që thotë politika me krimin është mbështetja më e madhe që i bëhet krimit. Të bësh politikë me krimin do të thotë mbështetësh krimin. Të flasësh në këtë farfeje do të thotë thjesht dhe vetëm të ushqesh mitin e kriminelit, të dekurajosh forcat që e luftojnë krimin dhe mbi të gjitha të fajsosh dhe përbaltësh ata cilët në fakt meritojnë respekt dhe mbështetje. Dhe ndërkohë, patjetër që opinionet e ndryshme janë ato që na ndihmojnë që të kuptojmë më mirë dhe të ecim më drejt përpara, por faktet nuk janë opinione. Faktet nuk janë opinione. Faktet nuk janë opinione. Dhe doni s'doni ju, të gjithë ata që flasin si ju, nuk ka asnjë krahasim të mundshëm. Nuk ka. Mes Shqipërisë sot dhe Shqipërisë dje, dhe jo dje 100 vjet përpara, po dje 5-6 vjet përpara në aspektin e luftës me krimin. Partia Socialiste është sulmuar dhe është përbaltur në mënyrë të shfrenuar nga një strategji e tërë politike kriminalizuese dhe dini pse, pikërisht sepse ka qenë forca që i ka dhënë këtij vendi për afro 7 vite sot qeveri që e kanë zhvilluar luftën me krimin si asnjëherë më parë. Dhe është fakt i njohur, nuk është opinion, që
kush e lufton seriozisht krimin, akuzohet pikërisht për të kundërt. Kush përballet seriozisht me krimin, merr balt dhe merr goditje pikërisht si bashkëpunëtor i krimit. Kjo është e njohur botërisht. Kjo ka ndodhur kudo në çdo vend kur krimi është luftuar seriozisht. Kjo i ka ndodhur të gjitha forcave pozitive dhe kurajoze të shoqërisë, qofshin në drejtësi, qofshin në qeveri, që kanë vendosur të përballen me krimin. Tani, nuk është opinion, është fakt që Shqipëria sot ka një bilanc pozitiv në luftën me krimin. Ju flisni këtu për shofer, për njerëz me kapele, për njerëz pa kapele, për njërin që doli te kthesa, për tjetrin që ju e njihni që ishte i fshehur pas ferrës, ndërkohë që ne këtu jemi parlamenti i Shqipërisë. Këtu nuk flitet kështu. Këtu nuk flitet kështu. Sigurisht që këtu është folur kështu dhe vazhdon të flitet kështu, po këtu nuk duhet flitet kështu. Këtu nuk duhet flitet kështu. Dhe mbi të gjitha, juve duhet të kuptoni që është sot kjo që tha ministri ndodhë sot, nuk ndodhë të drejtje, që po, doni zoni ju, ministri i Brendshëm, nuk është as hetus, nuk është as prokuror, nuk është as njeriu që shkon në mbledh kamerat, dhe as njeriu që i tregon policisë shtetit se si duhet i këqyri kamerat. Pa tjetër, nuk diskutohet. Dhe sot jo dje, policia e shtetit është e pavarur në të gjitha aktivitetin e vetë profesionalë.